ka qenë periudhë shumë e bukur. Aso kohë hypnim shumë Maja me një grup që është, janë bazuar në Tiranë, Fisnikun e përshëndes, i cili na bënte këtë guidën, na futi këtë pasoj, po kjo është shumë përpara, kjo është mbi 10 vjet përpara që ne hypnim Majat. Më pas më lindi vajza e madhe dhe më impenjoi sepse ne këtu harxhonim një fundjavë. E qartë. Për të hypur, për të fletur mal, për etj. Po, dhe kjo ka qenë pjesë, kjo ka qenë pjesë e një ekspedite që bëm dimërore. Sepse është kjo, është piramida e famshme. Po. Maja, është Maja Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë, është po, dhëndur qartë po, here, po. Po edhe lart është mali korabit me lartësi. Dhe një targ që ka vënë klubi polak i alpinistëve, nuk e di pse se vendot klubi shqiptar i alpinistëve, po e kanë vënë polakët, po nëse. Le të themi që aso kohë ashtu ishte, ndoshta ka ndruar tani, them drejtën kam vite që nuk jam. Nuk e di, ndoshta mund të ketë ndruar. Unë mendoj që me natyrën duhet të jesh afër. Duhet të jesh afër. Dhe një nga gjërat e para që edhe sot e kësaj dite mendoj, çfarë do bëjmë fundjavë, mendimi i parë është tikësh nga Tirana. Tikim nga Tirana. Gjesh në fush, në mal, në liçen, në det. Po. Më të rrej shumë dhe deti, un kam bër shkollën fillore në Durrës, ngjitur me detin, shkollën Mujë Ulqinak, kështu që jam sot ta kem detin aty përpara, jam shumë i lidhur dhe me detin, por natyra në përgjithësi. Dhe un mendoj që është krejtësisht normale të kesh një lidhje natyrore me natyrën, se e pjesë e saj, nuk shkëputesh dot.